Pra po flisi për çështjen e karteleve, sepse na i kam përmendur edhe ne edhe ditën e urimit të pavarësisë. Tashti, fatkeqësisht na e dim si Shqipëria dhe gjithë ato vendet e Ballkanit janë në këtë listë dhe janë veni, po them si taloni i akilit i Europës për sa i përket hyrjet e drogave dhe krimit, po them kështu, të rënd o të organizuar në Europë. Por nëse do ta marrim nga ky këndvështrim, pastaj do të bëhet futulli Italinë, se Italia ka një krim të organizuar, sidomos në jug, shumë të strukturuar. Pra, besoj se është i vendim si na nuk kemi informacion të mjaftueshëm ta zbërthejmë në thelb sot për sot, do ta shohim në vijim, po un jam, domethënë, nuk do të jemi i dëshpëruar, sepse besoj se shumë shpejt do dalin disa mekanizma ku ata për hir vërtet do mundohen për mënimin tëm të filtrojnë në një mënyrë të ndryshme. Nëse nuk do e bëjnë këtë, besoj se do të ketë shumë gjyqe që do hapen nëpër gjykata federale. Kjo doja të dilja, ka ndonjë procedurë ligjore që mund ta ankimohet ky vendim? Tashti, në Amerikë, të kënë se shtet me common law, është një vend ku ke drejt të ankosh për çdo thyrje të konstitutës, domethënë në gjykata federale, dhe gjykata federale ka fuqi ligjore, po them kështu, për të ndryshuar edhe vendimet që janë në thelb në kundërshtim me ligjin ose kundërshtim edhe më shumë me konstitutën. Por mos harrojmë se presidenti në përgjithësi ka shumë fuqi, shumë diskrecionalitet për sa i përket politikës jashtme, edhe për sa i përket sigurisë kombëtare. Nëse ata kanë prova të forta si kjo gjë do t'i bëjnë Amerikën më të sigurt, do të mbrojnë Amerikën, interesat e Amerikës, është vështirë për të arzuar. Ju bën përshtypje në pamje të parë, pavarësisht se ju thatë që detajet ende skandal nuk është zyrtarizuar nga Dashi, fakti që Serbia bën përjashtim? Ne nuk jena në kundërshtim ne nuk jena në kompeticion të vazhdueshëm me Serbinë. Serbia edhe sot kallëzon se ka një shtet që nuk largohen as shumë njerëz sa largohen për shembull shqiptarët. Edhe pse nuk është një shtet shumë më i pasur se na aktualisht, po them diferenca midis Serbisë e Shqipërisë është zvogëluar në GDP ose në numrat ekonomik, por numri i shqiptarëve që largohet është edhe realisht shpërngulën, domethënë nga Shqipëria për mas të kthyer më, po them kështu, është shumë i madh. Edhe kjo është ajo si është për mendimin tim një reflektim i brendshëm i politikës dhe i qytetarëve shqiptar që do të analizohet. Për ne Serbia është nuk ka asnjë farë, nuk të intereson fare, bile mund të kemi edhe bela shumë bashkëkombëtar shqiptar me kombësi bela dhe serbe, si mund të përfitojnë nga kjo gjë, kështu si na do të kthyer punën tonë dhe besoj se nuk na intereson fare pse nuk është futur Serbia. Edhe diçka të fundit kam, avokat, në aspektin politik, vendimet e fund vitit që janë miratuar për Ballkanin Perëndimor. Po fol për 90 ditë që do ketë kontrolle, mund dilet me sanksione për individ, për organizata, pra si keni parë ande, po ngushtohet laku për destabilizuesin në Ballkan, por edhe për krimin e organizuar? Apo këto janë ato që priteshin dhe po ndodhin? Unë mendoj se ky president ka një agjendë shumë të domethënë intensive që është e marrë për shtet, dhe tjetër në këtë ditë po zhvillohen disa takime të mbrëmshme në rrësi më të madhe në Amerikë për Iranin dhe vendet e tjera të botës, për Greenland, për Venezuelën, edhe për Palestinën, edhe për Ukrainën. Pra domethënë ato paketet domethënë nga ana e sigurisë amerikane ose nga ana e gjeopolitikës janë shumë më të rëndësishme se Ballkani Perëndimor. Kanë domethënë vendimarrja sot për sot ose fokusi i presidentit është në këto, për mendimin tim, dosje. Çështja e Ballkanit Perëndimor është akoma, për mendimin tim, në dorën e zyrtarëve më të ulët, jo zyrtarëve më të lartë, por do t'i vinë rradha. Edhe rradha nuk besoj se do të vinë nga fillimi i këtij vitit, po do t'i vinë rradha, besojmë, brenda 1 ose 2 viteve. Pra e ka lënë në departamentin e shtetit, jo në shtëpinë e bardhë, jo mbi zyrën ovale, nuk e ka aty Ballkanin. Por nëse ne e shohim vendimarrjen si bën zoti Trump, ai në fundit i përvetëson gjitha gjërat e rëndësishme. Në momentin se kjo nuk do kalojë nga shtëpia e bardhë, nuk do ta ketë rëndësinë, po them kështu, do të jetë një menaxhim ashtu siç bën Amerika në gjitha vendet si ka interesa, pa diskutim. Por nuk do të ketë atë rëndësi se mund të ketë nëse kjo do të thonë do të kalojë nga shtëpia e bardhë. Dhe në thelb shpresoj, domethënë se kur kjo të shkojë te shtëpia e bardhë, mund të thonë edhe një njohje nga Serbia për Kosovën. Avokat, faleminderit shumë, jam i njohur shumë për shpjegimet, edhe në emër të publikut të falenderoj për gjitha hollësitë. Për këtë ligj në Shqipëri ka shkaktuar bujë në fakt, sepse toka amerikane, toka e premtuar, pra
ëndra amerikane vazhdon të mbetet në Shqipëri, aq më tepër duke parë edhe aplikimet, numrin e tyre për lotarinë çdo vit që si vjet u pezullua. Kështu që ishte një lajm me mjaft interes, unë falenderoj shumë. Faleminderit juve për punën që po bani, se vërtet është për shumë interes, shumë si kena folur bashkë, shumë njerëz na kanë shkruar, edhe na po mundohemi edhe si zyrë ligjore në online law për të thënë disa informacione, sepse vërtet fatkeqësisht po prek në thelb familjet e tëra. Kështu që mbrapa mundësive tona duhet si t'ja usqarojmë qytetarëve dhe mas domethënë t'ja ulim atë një pjesë të presionit që mund të kenë në këtë moment. Kështu që faleminderit juve. Faleminderit avokat dhe kalofshi mirë.